Sot përpiqem që të kem edhe një lidhje të fundit me një tjetër emigrant. Tani do ta thyem pak, do të kalojmë edhe nga gjinia maskullore. Unë do të përshëndesja Petrit Shytin, i cili ndodhet në Greqi. Petrit, të përshëndes. Përshëndetje. Atmosfera është sikur është për vitin e ri gjithmonë. Atmosfera e gëzume. Gjithë presin e pritëm me gëzim vitin e ri, në shimi viteve gjithmonë është, ka qenë për leja shqiptarët, ka qenë shumë gjama madhe, i kemi pas, si që dini edhe ju, të nalu me fesat fetare, edhe ishim në një farë mënyrë dëtrum që ta bajshim matë madhe fesën vitit ri. A ju merë mali për Shqiprin, ju merë mali që ta kaloni vitin e ri këtu, në ato mënyrën tradicionale se si e festojmë në Shqiptarët, ne jemi popull që gëzojmë shumë. Po, e vërtet anë që vitin e ri në Shqipëria shumë, do me thanë, shumë shumë i bukur, që ose mund të quajmë kështu, po. Shumë i bukur, edhe kjo vjen si rezultat se festojnë të dy llojet, të tri llojet e feve që kemi në Shqipëri. Besojon, si musliman, si katolik, si ortodox, te kemi si fest për bashkë vitin e ri. Edhe kemi pas, unë jam nga Puka, kemi pas shumë për vitin e ri, kishim tradit, shkojshim të një tjetër, për çdo familje, shkojshim për vizit. Në me thënë mbushë e plot shtëpia, po tani? Po, tani kemi vetëm me rrethet caktume, të më thënë, tu përshemë ne që jemi në emigrim, kemi shok përshemë patriotet me një tjetëri, por ajo që kemi jetu në Shqipëria nuk zëvendësot, ka qenë shumë e gëzushme, shumë e mahnishme, festa vitit të ri.